Vetit fizike dhe kimike të substancave. Në natyrë hasim shumë trupa të ndryshëm që i ka krijuar natyra ose njeriu. Për shembull, shkëmbin, rejt, automjetet, dielli, gjallësat, bimët e tjerë. Gjitha këto kanë ndonjë formë, madhësi, pozitë, lëvizje e tjerë. Kimia interesohet nga se janë krijuar këto trupa. Gjitha këto janë të ndërtuara nga materia, e cila në natyrë paraqitet në shumë forma. Cilat do formë e materjes, prej se cilës është ndërtuar natyra e gjallë dhe jo e gjallë, e që ka formë dhe zëvend në hapsirë, quhet substancë. Kështu, druri, letra, hekuri, oksigjeni, qelqi e tjerë janë lloje të ndryshme të substancave. Kur bëjmë hulumtimin e ndonjë substance, atëherë përshkruajmë vetitë e saj. Për shembull, çfarë ngjyre ka, ngurtësinë, shijen, erën, dendësinë, gjendjen agregate, temperaturën e shkrirjes ose të vlimit, përqyeshmërinë e rrymës elektrike dhe të nxehtësisë, vetitë magnetike, të dukshmërinë e tjerë. Gjitha këto vetitë substancës, që i përmendëm edhe më herët, janë të ashtu quajtura veti fizike. Përveç vetive fizike, substancat kanë edhe veti kimike. Vetit kimike të substancave përcaktohen sipas veprimit të ndërsjell me substanca tjera ose nga ndryshimi i kushteve të jashtme. Kushtet e jashtme mund të jenë temperatura, shtypja e të tjerë. Si veti kimike mund të përmendim ndryshimin e substancave në ajër, si që janë ndryshku, oksidimi e tjerë. Ndryshimet fizike dhe kimike. Substancat që gjenden në natyrë vazhdimisht pësojnë ndryshime. Ndryshimi gjatë të cilit nuk ndërron përbërja kimike e substancave, si dhe nuk krijohet substancë e re, quhet ndryshim fizik. Me ndryshime fizike bëhen vetëm ndryshime të vetive të substancave. Si për shembull, dendësia, ngjyra, gjendja agregate e të tjerë. Ndryshimet, kur prej një ose më tepër substancave krijohen substanca të reja, quhen ndryshime ose reaksione kimike. Ndryshimet kimike janë djegja e substancave, frymëmarrja, përgatitja e gjellës, thartimi i qumshtit e tjerë.